Ja, do kjo, Andueli është fiksu për vete. Po, po, Anduel. Është fiksu te reklama të ringut s'i heq sytë. Po, normal më të ringu gjithmonë me ne. Ça ke më, po? Po, Miri. Jo me ne, më, gjithmonë me ty. Pse me ty jo, ha? Me mu jo. Ka qenë. Kush i tjerë? Në Plevicë. Iku basa nga stalla, iku ane nga fakiri, iku te njëshi. Po, unë dola jashtë fare, dhe iku te njëshi. Unë dola jashtë fare, tash po kërkoj ane nga Lundra. Jo lajmërova pesë herë. Thash, i thash ma merri ujë, harroj. Thash ma merri ujë, kur të vish më dhonë. Imagjino. Kishte menin ku është po, Randi. Ti foli, ti the për ujë? Po, ku është Randi? Troni drasnë. Ku është Randi thot, e më thot tre herë kështu. Po shkova ndrova i çik orën aty. Pse? Linës, a? Pse? Pse e punë? 6 pa 10 e ke. Pse Allah? Le Allah, ajo është aq. Urdhë, ja ku i kem, mbreti ka fur. Shiu. E ka qef me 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 Elon. Shiu, shiu. Le 4 e 20, lage. Mirë është. Sa e kalon? Sa e ke orën aty? 7 pa 5? Sa është? S'e tregoj. Po mund të ta shohë s'ta tregoj. Sa i mor. E di ti atë me atë doktorin që shko te spitali budallejve. Jo. Edhe i thot ma boni një lojë thot atyre. Edhe të gjithë të majnë durët kështu, edhe apo edhe pyesin doktorin thot, "Ça kom te dora?" Edhe ja bo njoni. Edhe ja bo doktori thot, "Mizë?" Jo, bër më e madhe. Edhe i thot, uh, ujk, e gjete, ja boni budallaj. Edhe kur shko te tjetri, i thot, po ti thot, ça ke te dora, thot, gjej, thot, e. Ke edhe ti ujk, jo, burrë, s'po të thaf, ça flet, s'merrem me gjona, shi sa është dora e vogël, o, thot, ky qeka tamam. Po mirë, thot, elefant, ça ngjyre, ja boni budallaj. Deshe me afu doktorë dhe. Gjilponat bëhen në darkë, Anduj. Po në mëngjes. Ha? E bon në mëngjes. Jo, është edhe tjetra. Ha. Prap me kongë felicita. Felicita. Ua, sa kongë kom dëgju këtu që kisha vite pa e dëgju. Op, telefoni e lek. Më duk si telefon. Ka telefona për jashtë. Janë që që merr pa kabel. Që. Seriozisht? është, tregojnë, që është edhe me kështu, me xham. Që e ve dorën edhe ik vetë. Kena pas në shqiptarë që në larësi është. Të kanë gërmu, kanë gërmu, kanë gërmu, s'kanë gjetë gjë. As kabel, as i gjë. Kështu që kanë pas gjithë smartphone-a. Unë s'e di, unë kom hy këtu që në kohën e telefonit, ja, e ke pa telefonin tim atë. Ajo ka lezet. Që në atë kohë kam hy këtu. Ju keni ardhë të ri. Nuk kam hy në kohën e gramafonit, në plak. Pse jo dhe që e? Po pse s'e janë taku më përpara, po ke qenë te kronikët. E mbylla edhe lokalin, i bona ja 3-4 parti. 3 parti i kom bo aty. Te lokali, me DJ me gjona. Kota 5 njerëz, 7 njerëz. S'ka pas punë hiç. Shpërndohen njerëz. Gjatë ditës, gjatë ditës s'ka pas fare, fare. Po gjatë ditës nuk jes kështu. Banakjer. Po kush që ta marrë banakjer? Unë vetë punoj aty. Kush do që vje? Një në dy javë që vje aty. Që ta marrë banakjerin aty? Ko të rritë, paguj lekë. Bile, bile, kur vje ai e morin telefon nga shpia, vje. Vje direkt. Me makinë. Në harxho, benzinë, gjona. Po me gjitha, me kafe, me gjitha, po vetëm freskusa, aranxhada. Nuk do të dishe. Bojmë i parti, 5 vetë. Edhe tu, tu knaq. Ajo më ka ecë, shezlonat aty me zjarë. Mm. Ajo ka pas punë. Bere qarës. Shyqyr më kompensoj njëna tjetrën. Po ka qenë pishinë aty për... Hmm? Ka qenë pishinë, the. Jo shem pra kur atë tërmeti. E mylla unë dhe pishinën, qa? E mylla, që? Masu, po. Po është i urë këtu, ça t'i bëjmë? Bëjmë një zjarr? Të ura. Jo, me urë. Me stallën, ça bone më pasë? Me urë. Me urë më bëjmë zjarr. Me stallën. Ça bone? Ça bone, më asë që? Kafshët janë aty, ushqim, gjona. Që punësu në punëtor? Jo, me ça punëtori vetë, unë po them s'ka njerëz edhe. Ti zu. Ça të marrë, morë një nga Bangladeshi. Në i, Pse jo? në i Filipinas. Po pra, 20 kilo oriz në muj. Që 20 kilo oriz mu, gjithë dhe leka dhe. Cjapi ka qenë pa qef. Isha veterinorin me Arondin. Po. Më ka ndihmu edhe veterineri, po jo që si ke gjetë zgjidhje, e rëndë? Cjapit. Cjapi. Se të Ishte mirë. Dhe Eli ta dite më sa kom qesh. Se Eli filloi, kishte frikë me mjel dhin, ishte me yllin, ndërkohë ikën ylli, vazhdoi Eli, ky po e matë dhin. Edhe po u kënaqte, dhe ja bote, e, a vash me ja bote, ça është kjo me delikatesë, me qërë, po kam frikë se e vras. Ke frikë se e vras, atë të vite mirë ti dhe të milte të cjapi ty. Është kafshme. Të milte të cjapi ty. Po s'ka, hoteli anej, suita anej, nuk ka ec. Ka pas në fillim njerëz. Kjo ka ec. Kjo e vogla. Me krevate kështu. S'ka lekë o baste. Jo, pra, lirë ka qenë aty. Pra, ka ra jo, gjendje ekonomike. Ka ec mirë. Ka ec shumë mirë. E lekun vrim qenit. E kom bo si kohët e vjetra, edhe ca herë testova e bona kështu me kashtë, me gjë, shumë bukur. Edhe sa kam pëlqyer po. Fillun të ardhur nga 5-6 veta, s'kisha ku me i fut. I thashë, di çka ka të krevate ku më vlla, kupton, shifni ndani. Shumë bukur ka qenë. Edhe rrini nga 2-3 ditë. Ta kom fjalën, punë ka pas, po më tepër më ka ardhur keq për lokalin. U lage. I morte Xhafer, i fuste Xhafer. E more. Sa ke qeshë. A di sa ke qenë vezë, sa ula poshtë po të them edhe. Qa skene ke pa. Kam edhe sera unë. Ka pas prodhim. Prodhim sa dush, kam një super punëtore, kam nga Italia. Italian. Aj. I qa. Lushnjaro italian. Lushnjalian. Lushnjan. Po? Lushnjan. Ai punon fort te serat. Punon fort ai punëtori që kam te serat. Se bë dot vetë, për ne kemi punëtor, ha? Ç'ti bëj? Ç'ti bëj vetë? Ajo në të lokali. Po s'ke Ajo punë. në të hotelit e gjëra, po prit pra se duan të hajnë ato që rrinë aty. Kam edhe kuzhinier. Sonte kismet na vjen Luan, ha? Kush tha? Apo kot. Kot? S'ka do bëjmë? kohë e Çojmë, sot. Pastrojmë kot me idenë që do vi Luan. E sot është, ajo palesi është, që bëhet të Qa thëmë, Lori, kanë? Është gjitha i stafi i madh që përgatitet për për Po, nesër. përgatit, po stafi do menaxhu, do, Pikërisht. do, zë dita, ndërtosh gjën, Për ne, ne ne, kemi ne kujtojmë se jemi vetëm ne. Aty vlo gjithë, me trink, me vizion, në vlo gjakut, lële. Ata ku shohin televizor, u, u janë dhe këta mrenë më burr, prit ti që ne gjo. kolosale, Stresi, po. stresi pa parë. Me cigare ndë. A? Që e randit, e kalon për kunj. Jo, mos është e imja. E Andreas është, merë. Se pi më. Bjerë ta pja. Me gjitha është e funit, jo, jo. Jo më burrë E, e jo, kam tja marrë ishte, pas. po të them, burra, e paketa që S'kam pasur.